Një javë para shfaqjes kam qenë super në stres se kisha frikë se do rrëshkisja në skenë kur të mbaja dumin, po atë gjë, domethënë, e kalova me sukses edhe isha shumë e lumtur pas që e bëra. Gëzova shumë në mbrapa skenë. Nga prish mu Të një luni pjesë. pjesë. Kemi po 30 herë si front, nuk e asë njerë sot! Te Luni Terry tek një pjesë kam harruar të bëj një këngë dhe kur shoh gocat isha e bëra dhe masa Kjo rren. domethënë. Se më prishi pjesën, më doli mua aty. Dal këtu. Po dola këtu se s'kisha ku dashur. shkoja. Më pengua. Nuk e di kush më doli. Nuk e di. Nuk e di. Nuk e di kush më doli para. Doli dikush para. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Po e di si unë tjeve, kur përplasë dumin. Nuk u ndjeva mirë, ishte gjëja më e keqe. Thash mos. Mos fal. Pastaj u zim nga mbrapa skene. Jo po pse më dole para se unë nuk të shifsha. Eri nuk e ka pa video se po We are dead.